Nana e 6 fëmijëve, 5 vajzave një djalë. Normal që djalin e kemi të veçantë, Zoti ka veçu një, ama ajo është e dishme, po mundohemi qenë gjithë barabartë. Mas, do më thonë, 5 vajza, djalin e kemi, mas 2 vjetë. Kam pas dhe njëm, ka vdek, atëherë kom këto. O dikush adaptohet veç me vajza, dikush adaptohet veç me djemë, po unë e di një zemër e përmbushën është me djalë. Jo, nuk punojmë. Jeni nanë? Po, gjyshe, nanë, po, nana e 6 fëmijëve, 5 vajzave një djalë, kemi një pambesa, po. A ke djallën si para sreta, man? Po, jo, i kam edhe vajzat normal që fëmijë jemi në gjithë, për mu, për nanë. A ke matë për gdhelurin? Nuk mundona me shfaqat për gdhelje, po e mbajnë zemër që i kemi një. E nuk mundona që me dita i për shembull që e kom veç një mundo. Ajo është vendimi im. Që është e mira. Po. Shumica e prindë vetëm të thonë bojnë dallime në fëmijë. Nuk më pëlqen ajo. Fëmijën gjithë, pak e ka normal si motrat që kanë një vlla, e kanë atë ndamjen, e kanë edhe prindi e po ashtu, po nuk mundohemi ndo. Nuk mundohem, gjithë janë barabartë te prindë, sidomos. Po ashtu edhe te motrat një vlla, edhe vllau ndaj motra ashtu është. Kështu që mendoj një lidhje me pas gjithë, jo veç një. Kjo është. Se kjo ndarje shoqërinë tonë ndodh. Nuk e di pse, nuk e di. Nuk e pranoj këto ndamjen. Pse mi ndo? Kjo nuk më pëlqen. Kjo janë gjithë barabartë na. Në familjen tonë, do të them barabartë janë. Normal që djalin e kemi të veçantë. Zoti ka veçu një, ama ajo është e dishme, po mundohemi qenë gjithë barabartë. Sa vite ka djali? Mas, do më thonë, 5 vajza? Djalin e kemi, mas 2 vjetë. Kam pas dhe njëm, ka vdek, atëherë kom këto. A duhet patjetër një djalë me qenë familje të shqiptarë? Po dikush adaptohet veç me vajza, dikush adaptohet veç me djemë, po unë e di një zemër e përmbushën është me djalë. Dhe e përmbushat familjen. I bon motrat me vlla, krenohen, është mendimi. Shka të ndryshëm. Ka që pajtohen me çdo raste, po mendimi jonë është që mund përmbush me një mashkull, e ka emrin e vetë, më thënë, kënaqësinë e kemi. A mos ndoshta që duhet ta pasurinë të trashëgoj dikush në të ardhmen që t'ja lëm djalit, kjo është? Jo, nuk është ajo, vetëm të kem djalë, do të thonë që më përmbush motrat me vlla, prind me djalë, kjo. Që më përmbledh familja gjithsej. Ai është mendimi im edhe mundimi i familjes që don. Sa ndihesh e përmbushur me familjen tonë? Shumë, nuk di se çka me thonë, shumë. Faleminderit Zotit që kemi një familje të mrekullueshme, fëmijë të mirë, të edukuar, të kuptueshëm familje, mundohemi kuptu edhe na. Ndryshime pak rinia ka marrë, ndryshime ndaj tjerëve, po do të edhe me ata më mundu sadopak. Do një këshill tonë gjitha nanave. Ishte nanë e kompletuar me familje. Ka kishte rekomandu gjithë nanave grave. Mos t'i lanë anash rinin, mos te kanë drejtimin e vetë milion anash se rinia sot po shkatrohen nëse nuk i rrin pak prindi afër, është edhe ajo ndikon shumë, edhe t'jenë pak për krajen njëri tjetrit. Ajo e mban familjen, për ndryshe jo. Faleminderit shumë. Për kohën, të uroj më të mirat. Faleminderit shumë.